Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Ishte një kohë kur ushqimi në menz ishte fizik, ushqimi shpirtëror ishte ditor. Muze, në galeri, ishte i përditshëm. Ishte i përditshëm. Ekspozitë që vinte, nuk mundësha me lonë pa. Është e pa mundën. Sa që më kujtohet, kërë ardhe ekspozita e Van Gogut, në Beograd, ka qenë 67, 68, 67, 68, nuk, 68. Dhe ishte rendi pa fund me prit. Kom prit me më dridhje kamësh, diri sa ka rendi me pa. Gati me mrat fikt, kur ja marrë, i kum pa veprat e Van Gogut, se kisha mësu shkollë të mesme, kisha mësu në Beograd për Van Gogun, kisha bo një tem një shoqës time për tem të maturës, 20 faqe ja kisha shkru për shkollë të mesme, kisha mësu shumë për Van Gogun, dhe kur i afrohem deres ku prej pozicionit koridorit hyshim mrenda, shifsha një pjesë, një fragment të pikturës, mu pulsi filloj të mratë. Dhe isha, që ka pëtë bëndohë me mua? Ishte një përshtypje shumë e madhe, ti zdin kusht të ta spjegojete. Dhe afrohem veprave të Van Gogut dridhësha, si e shifsha gjdo potez i brushës, si matë ashpërsin e tine i ka shku. Dhe kështu që disa kamët mbajten, disa u lodha në tërsi, unë i qilova funit e kërë me i pa. Dhe thësha se ke ardhë me polici, ke ardhë me mprojtje, me sigurim të atashëm, ke ardhë. As titën nuk e rrujshin as te për kërë kanë marë për i aeroport, prej stacionit trenit, ka ardhë me tren. Kështu që këto manifestime nuk mund të shmangëshim, se ishim ushqim përveç anës praktike që ne mësonim në fakultet, duheshim të mërshim edhe frimzime nga eksperienca e artit botëror, se defileshin edhe artist botëror në Beograd, që edhe nga janë shkollë të pajithshin me dije që farë nivelli po ekspozohen. Edhe kështu që vitin e fundit ishte një dilemë. A të vazhdoj studimet pas univerzitare në Zagreb, a të kthehem në gjirin familjar dhe të vazhdoj dikur ma vonë, kur të bëhet. Dilema ishte shpet edhe gjithshme, nga se atërveç isha në fazën e babet, ishte bo prind, kisha këtë vajzën që e patë Ardianin, edhe kështu duheshe që prind mos të financojnë tash në shoqen, disën tash po më financojnë mu, po edhe në shoqen, edhe në vajzën, edhe duhej me u punësu, me gjindet një intermecë o mandene për studimet pas universitare. Kërë matu, në këtë tre vjeqë orën e fundet? 67. 68 këmë përfundu studimet. Dhe
Kthehem në vendlindje, në Gjakovë, punsohem në shkollën normale, Hysni Zajmi. Aty gjeni shoqëri shumë të mirë, shkollën e re, nxënësat mirë të sjellshëm, edhe u bën të sjellshëm, edhe me punë, duke tregu punën, ata i preferojshin kërkesat e mia dhe treguheshin rezultate. Ata të kënaqen me punën e tyre, unë të kënaqen prapë me punën e tyre që po kënaqen ata, dhe ishte kënaqësia e ndërsjellë. Dhe kështu ishte një kohë kur qëndrova 4 vite e diçka, dhe kisha vajzën e dytë. Një ditë ishte, kisha pauzë në shkollë normale, dhe marë gazetën Rilindja, vintën e ajë qëshit Rilindja, Islam e ka pas emnin e lëm e thyrshin e vjen në salë të arsimtarve. Rilindja, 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 po. Thëm, lëm ma jep një Rilindja. Atër ishte e vetë një gazetë. Edhe une e shlitoj gazetën edhe vitë dhe në fundë. Kur shofë ka funi aty, konkurs. Kur të kisha pa, konkurs, një faqës. Radio Televizioni i Kosovës. I Kosovës. Po, konkurs. O, blaj, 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 shaba sa shpallë, marla, tanë të vene, të shë radio televizioni, qka po dojke mu ba këtu? I lexoj. Dojke mu hapë atë, po. Ishte, po. Edhe une e lexoj e ty krejt, këshyri, ku qka për doj ka njëse, këto regjicere, kamermane, këto, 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 po. Krejt ato, po, kur për lexoj piktor, ilustrator, akademia arteve, ua, që të jam. Ishte dimen, ishte ko vjeshte, vonshme, nga stufe, se, o, po nxena, thash, që të thash, A me konkuru, mërë thash, thash, jam shku në shpje dhe i tham shoqës. Thash, e disha që kja nuk thot jo, me shku në Prishtinë, edhe i tham, hyrije, qështu qështu, një konkurs në televizion Prishtinës, po hapshin këto vene punës, mes tjerash, edhe piktor, ilustrator. O, mu me mu gjetë, ilustrimin e të lopave, seneve aty për televizion. Mirë, ishte indjerë Petri Dushi, edhe unë, bënjeri, lutjen, nesrit, televizion. Po, shkoj të drejtori i produksionit Petri Dushi, thëmë kështu, kështu jam filen fisteku, kom Qështu qështu, po të kry me akademine, ne e këne e, punoj, Faridin, thash, nëse do një informata, muni Faridin gungën, thash, entën për botimin, thash, ata e mjofin, thash, Ramis Kelmendi, thash, qëfëse keni, së janë njërë të rëndëm, që mund të fjallgohesh me thonë, po t'japin, kom ilustru, thash, me dhjeta, dhjeta, që më stëm e qina libra, po ilustrime, dhe këne, thash, edhe, Ishte një konkurent, një djallosh për i pesë, kishte kryj në Belgjik një akademi private. Po, edhe a ishte konkurent. Petri të pëmë thatë, tha, duhet me bo një test. Një vjen, tha, ditën e hanë tjetër. Edhe shkoj, unë e shkon, vjen edhe aje, që me bu testa, unë po i thomë, kom veprat, që ku jem veprat. Këshuri librat, këshuri qële bibliotekën, këshuri, ati që akom libra, po këshuri këto ilustrimet, këshuri ato, ati nuk janë fjallë që, këshuri kandidatin tjetër, ati mos... Tha, veç po më djenë keqë që nuk kom vend ku me të sistemu, se zyre nuk kom. Po, do të punojmë bashkë. Ti në qatë qoshe, unë në qatë qoshe, Të kofë për herë urime.
Edhe, ditën e hane, tha, vjen, tha, ja fillon punën për të paret. Sa kemi punën televizion? Televizion këmë punu një vit, dhe ndërko hapet Akademia e Arteve. Me 1974. Dhe tashti punë e mirë në televizion ishte. Kriova një shuqni të jesh zakonishme. Po, nuk kisha problem se për çdo mu ishe më shku në Beograd, me i huazu tekniken, me pa si popunojmë, dhe me ka dy amën e atje. Lirisht. Po. Një ditë, dy javë herë këmë nëjë. Edhe me pa gjitha ato që ka kanë mundësit në televizion me i bo puna ime, a ishte fjala, se jo për punë tjera. Montazhe, që montazhe tjera, si ishin më rëndësi për mu. Po puna ime që e bëjshë, edhe... Që ka bëjshë në shkryshit? Po, me shkru të lopa, me ishte me vizatu, me bo da faritishtë. Nuk ishte një punë, edhe aty pash që nuk ka puna një fah i imi, që me ardhën shpreje dituria ime. A ishte ma tepër. Dhe drejtori Riza Hala kishte ndigju që du mirëshu, kisha bisedu me disa kolege, gazetare, që vishin aty në zyre të une, dhe Fatmiri, për do e kemë shkua? Jo, mërë. Kushtë, më thirë Riza Hala. Po si, mërë, dhe du me shku, dhe është valdojë, dhe është edhe një po ka banes, dhe është në shta, bova kje dhe shkoj. Ma, du të shqoj me dhënë banes, dhe du të shqoj me anejnë, dhe është, nëse më jep një banes, do rritë, nëse më jep një banes, dhe në këtë ditë, unë du të aboj lutjen për në Akademinë e Arteve. A të jemi punu me studenta 3 ditë, edhe me dhënë kontribut artin, atë maksimalin, që e ke me dhonë, thash, unë e këtu, thash, nuk po mui me dhonë, thash, krejt ato shka di, thash, kjo është po më dhemë. Thash, se ku me marë, thash, burë, thash, si ty, si këte, si ate, po i përmendi, thash, që vatë unikun, thash, mërkullime, shushnin që i kam këtu, thash, se unë pas kur, thash. Edhe, thash, po, thash, janë mirë, mirë, si dush, si të kishë qef, e nëjtë, e se uhapë. Në televizion, e këtu në akademi, o hapë konkurs për me hapë degën e grafikës, u lajmërova une, u lajmërova une dhe tre kolegë tjerë, Shushu Nimoni, Gjevdet Gjofa, dhe Hysni Krasnici. Dhe... Nipozita? Urna? Për konkurs profesor lëndës grafikës. Dhe më thëmë, për një vend pune, 4 kandidat vëa. Edhe, të thëmë të vërtetën, konkursin e parë, ku me e që me shkru, në Beograd, këta s'kishin, s'kisht kush me e shkru recenzent, se s'kisht e njeri që kisht e kry paranesh, me ligjë që nuk mund të shkru që një juristi thjesht për një, që du të kishtë e dje arti për landën të cilin ne konkuronim. Duhe profesor i landës me thirjet lartë, jo si ligjerus, po thirjet lartë, jo asistent, profesor in ordinarës, profesor ordinarë, ose mas paku docent, atëherë që ishin ato thirje. Dhe u deshtë me shku, onë Beograd, onë Zagreb, onë Ljubljan, onë Sarajevo. Me qenë se ne ishim tre që kishim krynë Beograd, une, Shushu, Hysni Krasnici, u vendosim me qenë Beograd. Ljubljan kishte kry Gjevdet Gjofa, u vendosim Ljubljan me qenë. Piquemi në Zagreb. E kanë qu, recenzionin, e kanë shkru në Zagreb. Edhe e kanë këthy pozitivisht për mu. Mirë po, njëni prej kandidatëve kishte
në fërsi, s'po jap emën se kom shok. Kishte në fërsi njërë pozitat larta politike, dhe arriti që me anëllu konkurs. Bo, u anëllu konkursi, u shpalt konkursi ndryshe, fillun me konkuru, konkurun, tre kandidat. Konkurun, Gjevdet Gjafa, Ishni Krasnici, edhe une. Tashti, jo në Zagrepin që, se Zagrepi kështë dhonë fjallën, s'kemi që ka shkrujim në tjetër. Na kemi dhonë fjallën, me ndimi jo më ky. Po piqojmë tashtë në Sarajevë, se edhe Sarajeva kishte me. Piqojmë në Sarajevë. Sarajeva në thiri neve personalisht, më në po, si pedagog, si fizikus, si profesor i landës, do thëmë me punime tua, qëndrimi jëtë dhe si po jep landën. Tha, a ki dëshirë që ta improvizojmë orën para studentave, a para komisionit? Thash, komisionit po pyshin ta. Antar të komisionit Sarajevës. Thash, për mu, thash, është kretin jajtë. Por, ma mërmenja, si më kun une antar i komisionit që atje, kisha përfitu ma shumë me qenë para jush. Kisha përfitu se kishit pyt. Anë zonë se pysin studentat, qka pysin, ju mundi me pyt ma mirë profesionale. Edhe kështu me ditë gjonet ma interne. Thanë rajolta. Para nesh do t'a japish orën. Ta kolek tjerë s'ku m'pyt. S'ku m'pyt që shë kanë dhonë. Kure kanë, nese edhe ashtë atë mendimin edhe ashtë po shkoj me njëni antar i komisionit, tha po m'pëlqen, tha, si njëri, tha, puna u kry, tha, na kena dhonë mendimin. Por tha, bom i sinqerë, tha, kolegi jemi, atë moment kur ta transmetojnë, kur ta fakulteti jëtë, kur i thëtë kujt kush o pranu. Se nuk gëdzoj me ta komuniku. Qërë, antari komisionit, tha dalim pijim kafe, në për Sarajev, shëtitim, tha zgëdzoj, tha me të rëgu, tha kush është pranu, se e dim. Se unë isha i funit që kisha dhonë, dy para me ishin ata tjertë. Dhe, i lash për shtypje që aty e vrejta se ka diçka mirë të kjo njeri që po ma franë. Ka mirë diçka, sigurisht thash, ka diçka pozitive. Tha, ndigjomi, dikur kemi me pas raste, kolegë, kemi mu shkru, mu ndigju, mu pa, si ishte grafiste dhe ajë. Me këta dy tjertë, jo. Me këta dy tjertë, se ishin kështu në strikt, gjevat hozo, mërsat berber, njerësht me nëm, edhe zdëshin fare me diskutu për këtë qashtje. Edhe mune po presë rezultatin, zyrtar, si e qojnë për të gjithë të tjerët, vjen rezultati zyrtar prej fakultetit të arteve të Sarajevës, që për landën e grafikës, zjedhët Fatmir Krypa, për landën e grafikës. Dhe atëherë e kuptova pse ai kolegu kishte dhonë një farë pëlqimi që të kemë besim me shëtit me ta, por nuk e rujti në diskrecion, deri në pikën e fundit me më tregu. A mund të me më tregu? Më thunë, heshtë se ty ta kemi dhonë. Po ishte niveli i pedagogjik, të të gjithë në atë kohë që të rrujë nivelin pedagogjik edhe me kolegun, edhe me studentin. Kështu që une atë e fitova atë status të profesorit, raritet ishte ligjërus, të i remeli. Sarajevë. Një herë në Zagreb,
Mungesë të kuadrit. Kupto se s'kishim kuadra. S'kishim kuadra. Dhe më ndaj, filloj punën në fakultetin e arteve, me një grupë studentër sa kishin fillu, ishin pranu. Ata dhe ishin për shkollës lartë në Prishtinë? Jo, për vitit parë. Vitit parë, jo vitit lartë. Prej shkollës mesë. Po, jo me vit të shkollës lartë, po me klasën e parë mes krimi shkollës gjimnazit. Ose shkollës artit. Në zanësat, që vinin nga shkolla artit në pej kryesisht. Se s'ka pas Gjilani, kanë qenë edhe, tash është edhe Gjilani, atëherë ishte vetëm shkolla artit e pes, por mund nëshin me dhonë edhe me shkot lartë, me dhonë vitin e parë, po dushin vitin e parë, e që fëse të pranun landë, ma nej vazhdoj me provime. Ma vonë, dushe me, edhe me shkollë lartë, mu ishë për në vitin e parë, dushe se shkolla lartë kishte rang tjetër, e akademia kishte rang tjetër. Kështë që edhe me shkollë lartë duhet konkurante për vit parë. Por na ja pranojshim ato provimet të cilat i kishin dhonë shkollë lartë. Edhe kështu që e fitova statusin e pedagogët, aty edhe mandejnë e hapa dhune konkursin, mene, për me një asistent e mora një kolegë që kishte konkuru, hysë një KRASNIQin, dhe mas një kohës ati i thash me u avancu, thash kolegë jemi, thash avancovë, thash në thire më të lartë, edhe po mënoj të kenë të drejt të ligjeron edhe si student, edhe njëheri të ketë ma tepër qasje me kolektivin, kështu si pedagog, jo si asistent vetëm, po të ligjeron. Se ishte ndryshe statusi i asistentit, ndryshe kurment të asistent i angazhum si ligjerus. Kishte një privilegj, pak është të kolegët edhe ndryshe avancoj ma letë ma nene në thirën e ligjerusit. Kështu që aja ko kaloj me një, edhe fitum, une u bona, i bom dy klasë të grafikës, dhe mandene u bom edhe rival, kështu... Qëfar ishin kushtet në të kushtet? Fakulteti ishte me një, si më thonë, trend rritjes, vazhdimisht, mirë po kushtet sa do pak i plëconim për punë dhe kontributi jënë ishte shumë i madhë për me nëzirë për një punës që bonim me studente në të kushte, në baraka, të thërë studentit, në atë objektin ku e morëm mas nëjë mas luftës, ku ishte për, e dini ku është Akademia Arteve, a i ka qenë për didiku për kisha. E pa të mare, pa të mshëndru da klasa, improvizuse. Në barakat fërë studentit. Kanë qenë për studenta. Aty të në gjithë me... Arkitektura? Jo, në gjithë me... fakultetin e mësusis, pak mak në e njëtë me kishën, mak në e kishës. Përbol, a baraka të ushtaroke, a baraka? Jo, ushtaroke, ushtaroke kanë qenë ato. Po, po. Galeri, e, ma nëj janë marë ato baraka, janë bo përbanim të studentëve, janë largu studentët, edhe ma nëj kemi marë në për me mbo si klasë të ligjëratësh. Kushtë të jeshtë dhe kënishtë fëtira. Ftoft bënd të jeshtë zakoni shumë, ti nëzeheshe kalë të stufën, po stufa barakën së mund të ngrohte. Kushtet ishën të të fështira, mirë po vullneti i ynë ishte shumë i madhë, shumë i madhë. Dhe praktikisht, ja dolem që edhe une si
dekan e bana një kërkes, atë nuk ishte ministri, po sekretariati, të arsimit shkencë kulturës, që të ngritet një ndërtes veçantë për Akademin e Arteve. Ndërkohë, e kemi zhvillu përveç, ne u forcum, e bom si motër Akademin e Muzikës, u bom Akademia Arteve dhe Akademia Muzikës. Ndërkohë, me iniciativën e Fadil Hysës, unë e mora shumë seriozisht, e që va përpara atë punë, mund të pyesni Fadilin kurdo herë, kush është iniciator, edhe e realitet iniciator ka qenë ai, po i shtytjes së ndërtimit dhe themelimit ndërtimit dramës, një ditë pyet një student të ngjit në lift, në radio, ku ishim KTV, radio Prishtinë. Ishte Fadili, një studentit vetë. A din sa kush ka qenë iniciator për themelimin e dramës? Tha, jo se di, tha. Tha, njërin e ki për para. Dhe ashtu filloj kërkesa, unë shkova në Beograd, i mora kret elaboratet, çka duhet për themelimin e një drejtimit, edhe ata tha, ju ndimojmë në recenzura, ju ndimojmë në çka do në instruksione për mësimdhënje, dhe aty patëm një mirëkuptim, kur unë e bona një elaborat, dhe ai elaborat u aprovu, dhe Akademia e hapi drejtimin e dramës. Kur u bëm që të trijat, atër... Jo, jo, artet figurative ishin. Artet nuk ishin të ndame figurative aplikative, po artet pamore, arti figurative quaj, ishte muzika, arti figurative ishte me grafik, me skulpturë dhe pikturë, edhe dizajn grafik. Dhe mandene e morëm thash muziken, mandene artën e dramës. Dhe kur u bëm të trija, unë e qëllova si dekan dhe e bëna një elaborat për ndërtim të ndërtesë, se kushtet. Dhe s'kum lën dërë të patë trokit në kuvendin e Kosovës, në të gjitha figurat politike, instancat më të larta, për me gjurmu, për me gjithë mirë kuptim të njerëzit, për hapjen e fakultetit të ndërtimit të një ndërtesës. Dhe në fund arritëm që me ndimesën e një kolegu tonë, Agush Beqirit, vllajt vetë që ishte arkitekt Qemajlit, dhe e bom me kërkesën e pedagogëve, se cili grup thash ta merë mbi vete, qka i duhet skulpturës, qka i duhet pikturës, qka i duhet dramës, qka i duhet muzikës, diçka karakteristike që ti vejnë në letër, dhe ne t'ja japim arkitekti që ajt i ketë si bazë për formimin e klasave, madhësis klasave, anës ka jugo, ka veriu, ka lindja, donë dritë naturale, skulptura s'du drit me drit djelit, po du drit ka veriu, drit që i ka vazhdimisht njësaj, që nuk e pengon, dritën e ka si paradite, si mazditit njëjt. Agimi, thëke, unë e du vete, se tash mi bje djeli, tash mi bjen hija, kështu, e ma prish pozicionin. Edhe kështu që patëm me këto ndryshime e bom një ndërtes. E projektum, dhe masë që u bo kjo, i kërku mjetet, mjetet u aprovun. Në cilin vetë
viti, viti, tash të ta kthej trakën, ta kthej trakën, ta kthej trakën. Sovjet mos të me hire, 79, 78, 79. Pardon. 88, 89. 88, 89. Ka qenë viti, pardon, falë, 87, 88. 87, 88. Kjo me ndonë të me undërtu edhe ku është kisha një 20 metra për para. Një 20 metra për para, për para akademisë, të shkolla lartë, anëjnë. Ja 20 metra, qështu. O kënë pas para pa, të ndërtohet në dy faza. Ma lejun 500 milion radio-televizionit për gurë themel, 500 milion mu për akademin e arteve. Mohamed Bicaj, si sot më kujtohet, që nëse e ndigjon, këtë emision shumë ka pas gëzu atë ditë. E më thirë në orën 8 mëngjesit, ishte prorektor, Mohamed Bicaj, andin, prorektor, ka që nëse. Edhe më thëtë, mirë mëngjesi, shoku dekan, me këto fjalë. Tha edhe urime, thash, për çka fjala, thash, urime e mirë mëngjesin. Tha, po ndërtohet, tha, akademia e re, shoku profesor, shoku dekan. Thash, qyshbe, tha, mram, tha, u majtë mledhja në rektorat finale për realizimin e kësaj kërkesës t'juri. Edhe une, thash, Muhammed, as një, as dy, për shafime, thash, s'moj që thash me t'a bo, thash, po po vi, thash, me një herë, thash, në zyre, ose hajde, thash, po jo për rektori, mi ardhë, dekani, thash, jo, thash, po vi, unë e të ti, thash, pjepim një kafe së bashku, e thash, e qka do të pasën, mas kësajnë, e shofim, thash. E shku, kum pi kafen, me te, edhe, kemi uru një tjetër, një falenderim, gjithë një, e kumë pasi edhe ka bo edhe i përpjeke, kjo, kjo gëzim nuk shkoj gjatë. Ato pare që mi ndanë në konto të fakultetit arteve, u didikun, Ismail Bajrës, ati në për radio televizionit, ja ndanë atje, kur s'kan shku, me thonë, 20-25 ditë. Edhe u fut Milosheviqi në gjitha instancat bankare. Ndodhi kjo, dhe ndodhi dhe të fjalimi Milosheviqi. Aja ndodhi, i murë gjitha, nesit nuk ka kur gjo, qka ka pas mram. U përmbësën të gjitha, kretë ranë. Gjido vendim, gjdo gja që ka qenë deri në orën 24, nesit ka ndalë diçka tjetër. Kur gjoma nuk vlenë. Kretë janë regullat reja. Filoj lufta, filoj represalja, filoj fjalimet, filon gjitha, dhe atëherë meti edhe andra. E më kanë thirë një dy herë në radio, një vajzë për radio televizionit, me dhonë po që nuk ka ardhë me bo bisedë, tha që e gjeta njëri unë adekvat me bo, thash bisedën, thash për rritjen, për që pasa pas mu bo në vand kishës akademia, sot mu kun, thash, ish gjetë, thash, me gjithë se ata e kishin bo ku është fakulteti i mësusis, ata mësi që adi, mu pakone e ndërtes, e kishin mu pa pak ma largë, po, ose e kishin e rëzuhë,